Presidenti Shqipërisë Ilir Meta deklaroi sot se ka vërejtur një seri shkeljesh kushtetuese dhe ligjore në ligjin për një shtesë në marrëveshjen e koncesionit për aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza. Presidenti Meta tha se shqyrtimi, vendimarrja dhe procedura e ndjekur nga Ministria e Financave, Infrastrukturës e Këshilli i Ministrave dhe Parlamenti për shtesën e koncesionit aeroportit Nën Tereza janë kryer në kundërshtim me rregullat e shtetit shqiptar në dëm të interesave të tij dhe qytetarëve shqiptar, dhe për këtë arsye kjo kontratë shtesë koncesionare është mbajtur e fshehur dhe larg syve të publikut. Qeveria miratoi këtë ligj me i vendim në fund janari dhe pas pak ditësh e dërgoi në parlament, ku hyri në shqyrtim të komisioneve parlamentare brenda ditës dhe u miratua pas pak ditësh. Zoti Meta tha se kjo marrëveshje e bërë me kandidatim në thelb zgjat pagar me 13 vjet afatin e koncesionit të aeroportit të Rinasit nga 22 vjet në 35 vjet. Ky ligj dhe marrëveshja shtesë koncesionare që ka miratuar ka nivelin më të lartë të antikushtetueshmërisë, por për fat të keq edhe të korrupsionit legjislativ në qeveri dhe në kuvendin ton një partiak. Zoti Meta tha se kanë ngelur edhe 6 vite për të përfunduar kontrata e parë e koncesionit dhe qeveria pa asnjë lloj konkurrimi dhe pa transparencë i shton edhe 13 vite të tjera afat deri në vitin 2040. Procedura e ndjekur dhe zgjatja e afatit kontratës koncesionare është bërë pa garë, pa pritur përfundimin e afatit koncesionit që të hapë një garë transparente, tha ai, dhe kjo shkel parimet kushtetuese të konkurrencës lirë barazisë përpara ligjit. Zoti Meta tha se këto hapa të reja bien në kundërshtim me vetë kushtet e marrëveshjes bazë të koncesionit të lidhur në vitin 2004, sepse realizohet një kontratë shtesë që përmban trajtim preferencial dhe klientelist. Zgjatja e fatit kontratës koncesionare, sipas tij, është bërë brenda një kohe rekord, duke dhunuar gjitha procedurat kushtetuese dhe ligjore. Lidhur me komentet e sotme të presidentit Meta, zëri i Amerikës u drejtua Ministrisë së Infrastrukturës, e cila tha se nuk kishte ndonjë koment lidhur me to. Ligji dhe shtesa e kontratës për koncesionin e aeroportit Nën Tereza ka hyrë tashmë në procedurat parlamentare dhe vitet e fundit ka ndodhur shpesh që ligjet e kthyera për rishqyrtim nga presidenti i Republikës, shumica socialiste në parlament i rimiraton brenda pak kohe dhe ato hyjnë në fuqi. Parlamenti dhe presidenti kanë prej më se një viti të paktën marrëdhënie të ashpra mes tyre, ndërsa drejtuesit e shumicës socialiste e konsiderojnë zotin Meta si një protagonist të partive të opozitës, i cili po përpiqet të përfitojë simpatitë të opinionit publik në favor të partisë së tij LSI që themeloi vite më parë. Për zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.